Gjithmonë kur familja Haradinaj mblidhet, ajo nuk feston vetëm një martesë. Ajo kujton historinë, nderon të rënët dhe u tregon botës se prejardhja nuk harrohet kurrë. Kështu ndodhi edhe më 1 maj 2026 në dasmën e Luan Haradinajt, djalit të heroit Shkëlzen Haradinaj. Kulla e vjetër e Haradinajve në Glogxhan, aty ku rrjedh historia e kahershme e kësaj familjeje, u stolis me flamuj kuqezi. Mureve të gurta që kanë parë luftë dhe qëndres, tani po I dëgjonin hapat e dasmës. Por ajo që e bëri këtë dasëm të paharrueshme nuk ishte vetëm festa. Ishte fakti se aty u takuan 2 shtyllat e luftës shlirimtare të Kosovës. Në dasëm morën pjesë edhe antarë të familjes Jashari. E gjithë skena politike dhe shoqërore e Kosovës ishte atje. Ish kryeministri Ramush Haradinaj nuk mungoi. Ai publikoi fotot nga dasma në Facebook duke shkruar: "Urime martesën Luani I Shkëlzenit. Zemra plot sot. Faleminderit për urimet e juaja, gëzime paqi në jetë." Me të ishte e shoqja Anita, e dalluar në një fustan elegant në nuancë të gjelbër, me detaje të arta, e cila tërhoqi vëmendjen me elegancën e saj. As deputeti Daud Haradinaj nuk mungoi, I shoqëruar nga bashkëshortja e tij Lola, e cila shkëlqente në një fustan roz të butë dhe ishte në qendër të vëmendjes gjatë gjithë festës. Por ajo që I bëri të gjithë të flisnin, ishte momenti kur ato thyen formalitetin dhe filluan të kërcejnë në ritmet e këngëve popullore. Kështu e kallën dasmën, shkruanin në komente, ndërsa pamjet e tyre rrotulloheshin në mira profile. Në një nga fotografitë e publikuara nga Ramush Haradinaj, shihet një skenë që preku të gjithë. Përqafimi I tij me Rifat Jasharin. Baca Rifat, I cili mbijetoi masakrën e Prekazit dhe humbi pjesën më të madhe të familjes së tij, ishte I ftuar special në këtë festë. Kur ata dhe Ramush Haradinaj u përqafuan, e gjithë salla e kuptoi se ky ishte më shumë se një takim I rastësish. Ishte bashkimi simbolik I 2 familjeve që dhanë më të shtrenjtën për lirinë e Kosovës. Nga njëra anë, Haradinajt e Glogxhanit, të cilët humbën Shkëlzenin, Luanin dhe shumë të tjerë. Nga ana tjetër, Jasharët e Prekazit, të cilët dhanë Ademin dhe pothuajse gjithë familjen e tyre, secili me dhimbjen e vet, por të dy me të njëjtën krenari. Artan Nimani, kandidat për deputet nga AK-ja, ka thënë se Prekazi dhe Glogxhani janë për shqiptarët ajo çka Meka dhe Jeruzalemi janë për besimtarët, vende të shenjta të kujtesës dhe sakrificës kombëtare. Një ftesë speciale mori edhe invalidi I luftës Shpëtim Agusholli. Edhe pse humbi këmbën gjatë luftës, Haradinajt nuk e harruan. Ai ishte atje duke u përqafuar me ta. Dëshmon kjo se për këtë familje, festa do të thotë bashkim, jo ekskluzivitet. Kryetari I Drenasit, Ramiz Ladrovci, I cili ishte në dasëm, tha se emri I heroit Luan Haradinaj po përlëvdohet dhe po rinovohet me jetë të re. Dhe me nënën Ruke, që qëndroi stoike para humbjeve të mëdha dhe sakrificave familjare, ne ndajmë këtë gëzim. Baca Rifat ka humbur pjesën më të madhe të familjes së tij në masakrën e Prekazit. Ramush Haradinaj ka humbur 2 vëllezër gjatë luftës. Daud Haradinaj ka luftuar krah me Ramushin në vijat e para të frontit. Por në atë përqafim, asnjëri nuk foli për humbjet. Ata folën për të ardhmen, për Luanin që po martohej, për të mos harruar kurrë prejardhjen. Mbase për këtë flet ky lajm që po qarkullon për përqafimin e shekullit, sepse kur 2 familjet që krijuan shtetin e Kosovës bashkohen në një përqafim, është më tepër se një fotografi. Kullën e Glogxhanit I mbushën jo vetëm ftesat, por edhe shpresa, dhe për një kohë të shkurtër, historia pushoi se qen barr. U bë bekim.